Voskopoja zirret nga vizitorët edhe në këtë fund tetori. Fshati turistik në juglindje të vendit preferohet jo vetëm nga qytetarë të zonave përreth, por këtu vijnë edhe nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë. Turistët thonë se ju pëlqen qetësia dhe natyra në këtë fshat. Si ju duket Voskopoja? Po unë tash po shijoj. Deri tash i bukur. Vini shpesh në Voskopoj? Jo, herë e parë që vim, ta shohim. Nuk kemi ide. Sot kemi ja për herë e parë. Do të qëndroni gjatë? Po sot të shijojmë, pas të në shohim, më mendoj. Kishim një ditë lindje, edhe vendosëm që ta festonim këtu në Voskopoj. Vini shpesh të vizitoni? Shumë shpesh vim. Vim në gusht, rim një muaj, edhe pasaj edhe kur na jepet mundësia rasti. Shumë prej vizitorve vin të organizuar në grupe. Ne gjetëm aty një grup vizitorësh të ardhur nga Kosova, të cilët e kanë zgjedhur për herë të parë Voskopojën. Na jemi nga Kosova, nga Prishtina. Keni ardhur me grup në Voskopoj? Po, kemi ardhur me grup. Edhe po shiqojmë ku kemi më shku. Është herë e parë në Voskopoj? Po, herë e parë. Si ju duket shumë? Është interesant, rruga interesant, po këtu hala po shohim çka më pa. Çe ka lan piktoresko, ka shumë i bukur. Shumë i mirë. Më shmirujt, ha, ambientin. Së përshë që kërë shku në cigarën, për shemë, dhe këto. Ashtë e pastër, shumë. Jo, po, duhet me mbajtë natyrën. Me arë me shiku qka ka, qka qishërt, bukur, nga ka përqyj. Si ju duke deri tani? Mirë, mirë, shumë mirë. Voskopoja është nga destinacionet më të preferuara në juglindje të vendit. Preferohet më shumë gjatë stinës së verës për freskin dhe qetsin.